A është zoti Kurti, ai që mundet me thonë, qërë, herë dëna me fërcu shtetin, shihem mas disa vjetësh, e flasit për asasion. Ne po arrujme, oni... Përshkak se ajo që e pom, pra, në shtetet e bashkume të Amerikës, se ketë po flisni, pra, sonë të se ti mundesh me shkumi taku ata kur të kine i rezultat, që do të thotë, aktualisht zoti Kurti nuk mundet mi taku, me qenë se nuk është ofër në doj marveshje e mundshme, asni fare, pra, a mundet zoti Kurti me përlëngu, apo ky një proces që ecë, pavarësisht kush është kryeminister, i Kosovës, përshkak se ne kemi po fatin e zotit Haradinaj si kryeminister që e ka bluhu procesin e kemi kohë e pastaj e kemi po se si ka përfundu. Problemin se na të këshohëm vetëm anën tonë. Edhe në një familje po e fasojmë vetën se na jemi shkaktar. Problemin është edhe në Serbi nuk ekziston dhe një vullnet i theksuar me i gra kësaj pune. Me që për para këtë punë. Nuk ka, asë atë i vullnet. Jo, absolutisht. Nuk ka. Ma një Serbija që është pëngesë. Po, në portfolio hum bjene Kosovës. Problemi, dhe dhe dhe, problemi është dikun tjetër. Ku ka ka brevlo? A diku është problemi? Që? Problemi është që krejtë që të vendet e Balkanit përëndimor e kanë pas një orientim përgjithshëm me u integru në BEJ. Ky proces është i dekun. Tash Makronin po fletë për një rritë definim të Evropës, të është proces i vdekun. Një para bëja në Balkanë. Ky proces ka qenë i vetëmi mekanizëm për mes cilit bëja ju ka po presion këtyre shteteve. Kënë bëja, po dush me kry këtë punë. Edhe Serbisi kanë. Ky mekanizëm është dukë. Cili? Që ky mekanizmi, që ky proces i integrimi. Perspektiva integrimi. Pa, është. A në dimë sekretarja ku ke këtu, ta mundë e asë njën api vendeve mu integru në Evropë, ta pa zhjithë problemin e djallë. Problemi është që tash, si nuk është dhe tash, problemi është që tash nuk ka presion daj Serbisë. Tempo e është dojnë. Asë nuk ka presion. Vucici, pa hëtë kemi presion të të mërshëm. Po, a e bona do për konsumë brashëm, me hëtë shiko, ne e vjen të nga bo presion dhe unë si një hero sërbë, po e mbrojë Serbinë. A, pa që shka jetë akaj, para dy ditve, shefin e kishës ortodoksit Serbisë. Qka me bota ka lëzëm, ta se kërën presion shumë të malë për kërën. Ato janë lojra. Se do mos për kishë kërën i përën. Problemi është që nuk ka presion daj Serbisë. Asë nuk ka presion daj Serbisë. Asë nuk ka presion daj Kosovës, që e përbërdi duke. Kesh, ko kam punë të dhëtë. Qështë është presion dhe i Serbisë nëse e thotë presidenti Amerikës që fundi si procesit është një ohjere si prokë. Edhe së mundësh me i mbëje për presionin. Shështë presion, a i nga thotë vetë me shohim që është përfundimin e kësoj. Asë nuk ka angazhim nga ona jonë, asë nga ona e Serbisë. Jo, të urgjente është.